Sekretari i përgjithë shumë i parti socialiste Damian Gjiknuri ishte këtë të premte në prokurorin e posas shme spak. Për gati një orë, a i o përgjithë interesit të prokurorve në lidhje me një kalzim të bërë prejti në vitin 2017, kur mbante pozicionin e Ministrit të Infrastrukturës dhe Energjis. Në konstatimin e një nga buzime me më të më dha në historinë e rrugëve në Shqipëri, rruga Tiran e e cila ishe planifikuar ose kontraktuar me Mosgaboj me 220 milion euro dhe përfundoj me i kosto 400 milion euro. Shpjegime dhe mija i dhas në prokurik, që që nuk kam në gjë për të shtuar për mediat më të euro. Falim dhe e. Kalzimi ish Ministre Gjiknuri për abuzime në projekte në rrugës Tiran Elbasan, erdi pas shkeljeve të konstatuara nga një raport auditi i Ministrisë Ministrisjo Drejtonte. Në lidhje me palishmërit e prethenduara në vitin 2018, ish Prokuroria për Krimet e Ronda, vendosi para përgjesis penale ish drejtuesi në Aroshot Dashamir Mirgjika dhe dy vartës si deti, Alben Salite dhe Aksel Duka. Mëtej dosi au dërgua për kompetencë në Prokurorinë e Tiranës, ndërsa në vitin 2021, Gjukata e Kryqytetit pushojë akuzat në dajtyre. Në të njëtin vendim, Gjukata konstatonte se në procedurën tenderuese kishë shkelje dhe i kërkonte Prokurorisë së posaqme të gjente personat përgjegjës.